Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku është parë këtë mesditë në presidencë. Ajo ka hyrë aty rreth orës 13:15 minuta, ndërkohë që nuk dihet nëse ka takuar Bajram Begajin apo ndonjë pjesëtar të stafit të tij. Mirpo vizita e saj ngjall shumë dyshime. Një ditë më parë në Tiranë erdhi Bill Clinton dhe Begaj nuk ishte i pranishëm në ceremoninë e pritjes. Presidenca tha se Begaj ishte sëmur. Ndërkohë sot Balluku shfaqet aty dhe ndoshta presidenti është shëruar. Ende nuk ka një njoftim zyrtar, por nëse Balluku është takuar me Begajin, konfirmon dhe ajo që është folur në koridoret e politikës se ka pasur një përplasje sa i takon dekorimit të ish presidentit Amerikan. Rama i dha ati yllin e mirënjohjes, ndërkohë që normalisht duhet të dekorohej me dekoratën më të lartë që jepet nga presidenti, siç duket kryeministri e lajasht kreun e shtetit dhe Begaj nuk u pa në ceremoni, ndoshta sot Balluku shkoj aty për të sqaruar mos marveshjet me presidentin. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.